Parashikimi I motit në RTSH. Shikues të televizionit shqiptar, mirëmbrëma. Ju njoh me kushtet klimaterike duke analizuar formacionet barike në nivel europian. Ballkani juglindor vijon të jetë në aktivitetin e anticiklonit afrikan, i cili do të kushëzojë moto qëndrueshëm edhe në vendin ton, ku priten rritje temperaturave gjatë kësaj jave. Pra dita e sotme në vendin tonë u dominua nga akthillime në zonën bregdetare dhe zhvillime të vranësirave në skajet verior, ku nuk munguan stuhit izoluara në orët e mesditës. Temperaturat regjistruan vlera në zonat malore 18-34, zona qendrore 19-37 dhe zonat pranë bregdetit 22 maksimumi 35 gradë Celsius. Ndërsa Kosova për ditën e martë moti do të jetë me diell dhe vranësira të pakta. Temperatura do të jenë me rritje 17-21 gradë në mëngjes, por edhe gjatë ditës parashikohen 34 maksimumi 37 gradë. Ditën e martë vendi ynë do të mbetet në ndikimin e rrymave vajrore të nxehta nga Afrika. Pra moti do të jetë me diell dhe pranë të pakta të vranësirave në orët e mesditës. Temperatura do të jenë me rritje në të dyja vlerat. Si do të jetë moti në rajonin e Europë, ju ftoj të ndjekim grafikat. Ky ishte informacioni meteorologjik. Unë ju uroj natë të mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.